Përshtypja se tipi nuk do të ketë mundësi ta ngrej kokën pas atyre që do t'i them. Nuk është i juaj. Dëgjo këtu ti moj! Kompania ka nevojë për një njeri të ndershëm që shtiret si maskara, jo për një maskara që shtiret si njeri i ndershëm. Por unë besoj që kompanitë serioze, kompanitë e mëdha duhet të preokupohen më shumë për anën njerëzore të punonjësve të tyre. Dhe ky është mendimi im. Drejtimi i kompanisë nuk mund t'i besohet dikujt që përçmon dhe nënvlerëson të tjerët. Kur hyj në zyrë unë jam si kllouni. Vendos maskën ose të njeriut fisnik, ose të arbutit. Nga sa kuptova, ai që do të na gjykojë ndodhet midis jush. Ejani të zbuloni kandidatin e rremë.